Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vijmë juftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Zjarre masive kanë përfshirë disa zona të vendit, duke rrezikuar banesa dhe sipërfaqe pyjore. Vatra më problematike mbetet ajo në Matomar të Finiqit, ku flakët po afrohen drejt Mesopotamit dhe Delvinës, ku kërkohet ndërhyrja nga ajri për shkak të terrenit të vështirë, ndërsa një zjarr i madh ka përfshirë edhe zonën pranë Hekalit në qafën e Vidit. Situatë vështirë paraqitet edhe në Cërik e Dart të Librazhdit, ku zjarfikësit vijojnë luftët me flakët për ditësh. Autoritetet kanë angazhuar forca të shumta për kontrollin e vatrave dhe parandalimin e përhapjes së zjarreve. Vatra të shumta zjarri kanë përfshirë gjatë ditës së sotme disa zona të vendit, duke vënë në alarm banorët dhe duke detyruar autoritetet të angazhojnë forca të shumta për shuarjen e flakëve. Në Matomar të Finiqit, një zjarr i përmasave të mëdha është aktivizuar që prej orëve të paradites dhe i favorizuar nga era e fortë, po përhapet me shpejtësi drejt zonës së Mesopotamit. Forcat zjarrfikse të Finiqit, Sarandës dhe Delvinës po punojnë për izolimin e vatrës, por terreni i vështirë ka bërë që ndërhyrja nga toka të jetë i kufizuar. Për këtë arsye është kërkuar edhe mbështetja nga ajri për të frenuar përhapjen e zjarrit. Një tjetër vatër problematike është regjistruar në periferitë të Cërikut, ku flakët përfshin një sipërfaqe me fera, shkure dhe një parcel me ullinj. Për shkak të temperaturave të larta dhe erës, zjarri rrezikoi edhe një banesë pranë zonës. Ndërhyrja në kohë e shërbimit zjarrfikës bëri të mundur izolimin e flakëve dhe shpëtimin e banesës, ndërsa dëmet u kufizuan në sipërfaqen e djegur të tokës dhe ullishtes. Ndërkohë situata mbetet kritike në Dart të Librazhdit, ku një zjarr vijon prej 6 ditësh në zonën pyjore. Terreni malor, era dhe temperaturat e larta kanë vështirësuar punën e ekipeve zjarrfikse, të cilat po ndërhyjnë në disa pika për të penguar përhapjen e mëtejshme. Në këtë zonë flakët kanë përfshirë një sipërfaqe me bimësi dhe pyje, ndërsa ndërhyrja e mjeteve të rënda është e vështirë për shkak të terrenit të thyer. Deri tani nuk raportohen persona të lënduar dhe nuk ka rrezik për banesa. Autoritetet kujtojnë se qarku i Elbasanit ishte paralajmëruar si një nga zonat me rrezik të lartë për zjarre për shkak të temperaturave ekstreme dhe sasisë së madhe të materialit të thatë në zonat pyjore. Situata vijon të monitorohet, ndërsa ekipet e emergjencave mbeten në terren për të frenuar përhapjen e mëtejshme të flakëve. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha u paraqit në SPAK për të zbatuar masën e sigurisë detyrim paraqitje në çështjen Partizani, por deklarata e tij u përshëndrua te zhvillimet politike dhe reforma e re territoriale. Kryedemokrati u bëri thirrje banorëve të bashkive që preken nga shkrirja administrative të vijojnë protestat, ndërsa sulmoi qeverinë dhe institucionet e drejtësisë. Nga ambientet e SPAK-ut, ku u paraqit për të respektuar masën e sigurisë detyrim paraqitje, Sali Berisha u bëri thirrje qytetarëve të bashkive që preken nga reforma e re territoriale të vijojnë protestat kundër ndryshimeve të propozuara. Kryetari i Partisë Demokratike tha se banorët duhet i bashkohen edhe protestës së përditshme në Tiranë, e cila sipas tij po zhvillohet prej më shumë se 2 muajsh përballë kryeministrisë. Janë protestat në të ligjshme dhe unë nxis dhe inkurajoj dhe u bëj thirrje të gjitha bashkive, të cilat me një trënd të lapsit narkodiktatori kërkon të shuaj nga harta, u bëj thirrje të gjithë qytetarëve të ish bashkive, të cilat ne i kemi rivendosur në hartë për rikthim në tyre, të ndërmarrin një proces protestet pa ndërprerë. Kjo që bën Edi Rama është një veprim sultanesk i një njeriu që kërkon ta ketë Shqipërinë në plën të dorës, i një njeriu i cili i pangopur dhe i pajetur me pushtet në vend të decentralizimit promovon centralizimin ekstrem. Berisha cilësoi reformën territoriale si një vendim të njëanshëm të qeverisë, ndërsa akuzoi kryeministrin Edi Rama se kërkon të kontrollojë çdo pushtet dhe institucion në vend. Gjatë deklaratës për mediat, kryedemokrati nuk i kursiu sulmet ndaj drejtësisë e zyrtarëve të qeverisë, duke ironizuar edhe lajmet e ditëve të fundit për një shtatzani të mundshme të ish-së-vendës kryeministres Belinda Balluku. Punime intensive po ndërtonin një mini maternitet dhe kishin sjell aty përveç të gjitha mjetet që duhen për obstetrikën edhe inkubator për bebet. Afishuan një listë me emra për të zgjedhur emrin. Po të lind vajzë do ta quajnë Skapica ose Spakica. Po të lind djalë
Spakic, spaku, se si ministret, gratë zyrtare të qeverisë përdorin edhe mëmësin, shejtërin e mëmësis për të shpëtuar nga krimet për të cilat duhet të digjeshin në ferr për vjedhjet që kanë bërë. Berisha pretendoi se disa zyrtarë po përdorin sipas tij çështje personale për t'u shmangur përgjegjësive ligjore, ndërsa akuzoi qeverinë për korrupsion dhe abuzim me pushtetin. I pyetur nga gazetarët për arrestimin në Francë dhe pasuritë e Ermal Beshirait, Berisha kërkoi që hetimi të shkojë deri te burimi i këtyre pasurive, duke ngritur pyetje për një lidhje të mundshme me kryeministrin Edi Rama. Pasuritë e shqiptarëve, rrogat, pensionet e tyre të vjedhura dhe të shtruara në pasuri prallore nga Ermal Beshiri. Berisha komentoi edhe ngjarjen e regjistruar në Palas, ku dyshohet se disa persona kanë qelluar me armë zjarri në ajër nga një mjet lundrues. Sipas tij, raste të tilla dëmtojnë imazhin e Shqipërisë në sytë e turistëve. Si që paraqet Shqipërinë një banditistan. Imagjinoni ju mrekullinë e ujrave të Jonit dhe njerëzit që vinë aty për të pushuar, për të shijuar ato ujra, përballë tyre kanë breshrit e banditëve të Edi Ramës. Në fund të deklaratës, lideri i opozitës kritikoi sërish qeverinë për mosbatimin, sipas tij, të vendimeve të gjykatës kushtetuese, duke pretenduar se institucionet e pavarura janë në ndikimin e mazhorancës. Deklaratat e Berishës vijnë në një periudhë kur opozita vijon protestat kundër qeverisë, ndërsa paralelisht po zhvillohen diskutime për reformën e re territoriale dhe ndryshimet e mundshme në hartën administrative të vendit. Monika Kryemadhi u paraqit në SPAK për të zbatuar masën e sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa pas daljes akuzoi se procesi ndaj saj dhe Ilir Metës ka prapavi politike. Ajo foli për mënyrën e hetimit, dosjen e akuzës dhe pretendoi se dokumentet e siguruara nga mbrojtja rrëzojnë pretendimet e ngritura nga prokuroria. Monika Kryemadhi u paraqit në SPAK për të respektuar masën e sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa në deklaratën për mediat u ndalte procesi hetimor ndaj saj dhe Ilir Metës. Kryemadhi deklaroi se pavarësisht se është kundër mënyrës se si është zhvilluar hetimi, ajo vijon të jetë e bindur se bëhet fjalë për një proces politik. Unë jam shumë konsciente në të gjithë metodologjinë dhe mënyrën se si është përdorur i gjithë ky proces kundër nesh për që një proces politik. Normal që asnjëri nga ata nuk do kërkonte të bësh të statistik, pra qoftë prokuror apo BKH, sepse të kundërshtosh një veprim kundër Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit para 2 vjetëve apo 3 vjetëve, do të thonte që ti shpallje luftë sistemit të Edi Ramës. Dhe kështu që secili nga këta mund të përfundonte si statistik në burg si një prokuror i korruptuar apo oficer gjyqësor apo BKH e korruptuar. Duke komentuar deklaratën ironike të Sali Berishës për një mini maternitet në SPAK, pas lajmeve të përfolura për shtatzanit të disa zyrtareve gra, Kryemadhi tha se ardha në jetë e një fëmie është gjithmonë një lajm pozitiv për një vend që po përballet me uljen e numrit të banorëve. Unë ju garantoj që me barë nuk ngel, për këtë ju them domethënë. Para, e dyta, sigurisht që njerëzit për të gjetur mënyra dhe rrugë të ndryshme procedurale, edhe mund të jenë thashetheme, edhe mund të jenë të vërteta. Çdo sa herë që vjen në jetë një foshnjë është një gjë shumë e mirë, se është një qytetar më shumë për Shqipërinë në këtë kohë që shpopullohet. Ndoshta duke ditur që po shpopulloj Shqipërinë, edhe këta thonë po ngrim një mini maternitet. Ajo u ndal më tej te dosja hetimore ndaj saj dhe Ilir Metës, duke deklaruar se marrja e materialeve të plota përfshir përgjimet dhe komunikimet, sipas saj ka nxjerrë në pas se disa elemente akuzës janë nxjerrë jashtë kontekstit. Kryemadhi tha se mbrojtja e saj është bazuar në analizimin e çdo mesazhi dhe ballafaqimin e tyre me dokumentat zyrtare. Në përfundim, Kryemadhi tha se do të vijojë përballjen ligjore përmes provave dhe dokumentave, ndërsa e cilësoi procesin ndaj saj dhe Metës si pjesë të një përplasje më të gjerë mes politikës dhe drejtësisë së re. Reforma e re territoriale ka nxjerrë në protestë banorë dhe punonjës të disa bashkive në vend. Në Patos, Maleq dhe Rogozhin, qytetarët kanë kundërshtuar propozimet për shkrirjen me bashki të tjera, duke kërkuar ruajtjen e identitetit dhe statusin e njësive të tyre vendore. Kundërshtimi ndaj hartës së re administrative ka sjellë protesta në disa qytete të vendit, ku banorët kërkojnë që bashkitë e tyre të mos shkrihen me njësi të tjera vendore. Në Patos, 10 qytetarë u mblodhën përpara godinës së bashkisë kundër propozimit për bashkimin e saj me bashkinë Fier.
Me sloganin "Larg duart nga patosi", protestuesit deklaruan se reforma rrezikon identitetin dhe të ardhmen e qytetit, i cili sipas tyre është ndërtuar dhe zhvilluar mbi historinë e industrisë së naftës. Banorët shprehen se nuk duan bashkimin me Fierin dhe kërkojnë që çdo ndryshim territorial të bëhet vetëm pas konsultimit me komunitetin. Ndërkohë kundërshtime ka pasur edhe në bashkinë Maliq, ku qytetarët protestuan kundër bashkimit të mundshëm me Korçën. Banorët kërkuan që Maliqi të ruajë statusin në një njësie vendore më vete, duke argumentuar se shkrirja me Korçën do të dobësonte përfaqësimin dhe do të cënonte interesat e komunitetit lokal. Protesta është zhvilluar edhe në Rogozhin, ku punonësit e bashkisë bojkotuan punën dhe dolën përpara institucionit kundër propozimit për bashkimin me Kavajën. Me thirrjet "Nuk jemi" krijimi i vitit 2015, punonësit kundërshtuan argumentet për shkrirjen e bashkisë, duke deklaruar se Rogozhina ka një histori të gjatë si njësi vendore më vete dhe plotëson kushtet për të vijuar funksionimin e pavarur. Ata pretenduan se bashkimi me Kavajën do të ndikonte në ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve dhe në zhvillimin e zonës. Në përfundim të protestës, punonësit e bashkisë Rogozhini kërkuan qeverisë dhe institucioneve përgjegjëse të rishikojnë propozimin, ndërsa paralajmëruan vijimin e kundërshtimeve nëse reforma do të ecë përpara. Kundërshtimet në disa bashki tregojnë se rishikimi i hartës territoriale ka hapur një debat të gjerë mes komuniteteve lokale dhe institucioneve qendrore. Protesta kundër qeverisë ka hyrë në ditën e saj të 65 me qytetarët që vijojnë të mblidhen çdo mbrëmje përpara kryeministrisë. Organizatorët deklarojnë se tubimet do të vazhdojnë deri në largimin e kryeministrit Edi Rama, ndërsa lëvizja nga një reagim lokal është zgjeruar në një kaos më të gjerë politike. Mbi 2 muaj protesta të pandërprera kundër qeverisë kanë vijuar në kryeqytet, ku qytetarët janë mbledhur çdo mbrëmje përpara godinës së kryeministrisë me kërkesën për ndryshim politik. Protesta, e cila nisi pas zhvillimeve në Zvërnet, sipas organizatorëve është kthyer në një lëvizje qytetare kundër qeverisjes aktuale dhe asaj që ata e cilësojnë si kast politike. Për 65 ditë me radhë, tubimet janë shoqëruar me fjalime, thirrje kundër qeverisë dhe marshime në rrugët kryesore të Tiranës. Në protestat e fundit, aktivistët kanë përsëritur kërkesën për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, duke deklaruar se nuk do të tërhiqen nga kauza e tyre. Organizatorët kanë lidhur gjithashtu pakënaqësitë qytetare me çështje të tjera të ditës, mes tyre edhe reformën e re territoriale, e cila sipas tyre rrezikon shkrirjen e disa bashkive dhe prekjen e interesave të komuniteteve lokale. Edhe këtë mbrëmje protestuesit janë mbledhur përpara kryeministrisë, ku pas fjalimeve do të vijojnë marshimin në rrugët e kryeqytetit. Organizatorët kanë deklaruar se protesta do të vijojë çdo ditë deri në marrjen e një përgjigje për kërkesat e tyre. Një 63 vjeçar është arrestuar nga policia e Bulqizës pas aksidentit tragjik në një subjekt minerar ku humbi jetën një punëtor 40 vjeçar. Sipas hetimeve paraprake, drejtuesi teknik dyshohet se nuk ka zbatuar rregullat e sigurisë e mbrojtjes në punë. Policia e Bulqizës ka arrestuar drejtuesin teknik të subjektit minerar Eternal Security pas aksidentit me pasojë vdekjen e një punëtori në minier. Në pranga ka përfunduar Përparim Koçi, 63 vjeç, banues në fshatin Vajkal të Bulqizës, i cili ushtronte detyrën e drejtuesit teknik në subjektin ku ndodhi ngjarja. Arrestimi i tij është kryer pas hetimeve për aksidentin e ndodhur më 1 gusht 2026, ku humbi jetën punëtori Ilir Kolaveri, 40 vjeç. Sipas policisë, nga veprimet hetimore dyshohet se 63 vjeçari në cilësinë e drejtuesit teknik nuk ka zbatuar rregullat e mbrojtjes dhe sigurisë në punë, çka dyshohet se ka sjell edhe aksidentin fatal. Pas ngjarjes, grupi hetimor ka kryer verifikimet në vendin e punës dhe ka administruar provat për zbardhjen e rrethanave të plota të aksidentit. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Dibër për veprën penale shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë. Hetimet vijojnë për të përcaktuar përgjegjësitë e plota lidhur me aksidentin që i mori jetën 40 vjeçarit në galeritë e minierës së Bulqizës. Qytetarët të Shkodrës kanë protestuar kundër planit për hapjen e një konsullate serbe në qytetin Verior. Protestuesit e cilësuan marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Serbisë si të papranueshme, duke kërkuar rishikimin e saj dhe duke argumentuar se një hap i tillë nuk mund të ndërmerret pa u adresuar më parë çështjes historike mes dy vendeve. Me thirrjet jo konsullatës serbe në Shkodër, qytetarë dhe përfaqësues të shoqërisë civile zhvilluan një marshim proteste në qytetin Verior kundër marrëveshjes për hapjen e një përfaqësie diplomatike serbe.
Protestuesit u nisën nga zona pranë shtatore si Isa Boletini dhe marshuan drejt Bashkisë së Shkodrës, ku kundërshtuan vendimin e arritur në parim mes qeverive shqiptare dhe serbe për hapjen e konsullatave përkatëse në Shkodër dhe Bujanovc. Gjatë protestës, qytetarët deklaruan se hapja e një konsullate serbe në Shkodër është një veprim i papërshtatshëm, duke sjellë në vëmendje faktin se Serbia, sipas tyre, nuk ka kërkuar ende falje për krimet e kryera ndaj shqiptarëve të Kosovës. Protestuesit kundërshtuan edhe krahasimin mes komunitetit serb në Shkodër dhe shqiptarëve në luginën e Preshevës, duke thënë se nuk mund të barazohen nevojat e një komuniteti të vogël me ato të mira shqiptarëve që jetojnë në Preshevë, Medveq dhe Bujanovc. Ata e cilësuan këtë marrëveshje si një cënim të kujtesës historike dhe një mungesë respekti ndaj sakrificave të shqiptarëve gjatë luftës së Kosovës. Në fund të protestës, qytetarët parlemëruan se kundërshtimi ndaj kësaj nisme do të vijojë edhe në ditët në vazhdim. Rritja e çmimeve të karburanteve ka sjellë reagimin e Konfindustria, se cila i kërkon qeverisë ndërhyrje të menjëhershme në treg. Organizata propozon uljen e barrës fiskale, rikthimin e bordit të transparencës dhe kontrolle më të forta ndaj abuzimeve dhe kontrabandës. Konfindustria ka kërkuar ndërhyrje urgjente nga qeveria pas rritjes së çmimeve të hidrokarbureve gjatë ditëve të fundit, duke cilësuar këtë rritje të pajustifikuar dhe me pasoja për qytetarët dhe bizneset. Organizata ka propozuar 4 masa konkrete, kundër të parat është ulja me të paktën 15% e barrës fiskale mbi karburantet. Sipas Konfindustrisë, një masë e tillë do të sillte një ulje të çmimit me pakicë me rreth 20 lekë për litër dhe do të lehtësonte kostot për konsumatorët dhe sektorët e ekonomisë që varen nga karburantet. Një tjetër kërkesë është rikthimi i bordit të transparencës me argumentin se çdo ulje taksash duhet të reflektohet drejt për drejt në çmimet për qytetarët dhe jo të përkthehet në fitim shtesë për operatorët e tregut. Konfindustria e cilëson tregun shqiptar të karburanteve si të përqendruar dhe kërkon kontrolle më të forta për funksionimin e tij. Organizata ka kërkuar gjithashtu kontrolle të mëtejshme për cilësinë e karburanteve që tregtohen në vend, duke ngritur pretendime për qarkullimin e sasive të karburanteve që nuk përmbushin standardet e kërkuara. Një tjetër shqetësim i ngritur lidhet me kontrabandën, për të cilën Konfindustria kërkon angazhimin e institucioneve shtetërore dhe të SPAK-ut, duke pretenduar se aktivitetet e palishme në këtë sektor i shkaktojnë dëme të mëdha buxhetit të shtetit. Një tjetër shqetësim i ngritur lidhet me kontrabandën, për të cilën Konfindustria kërkon angazhimin e institucioneve shtetërore dhe të SPAK-ut, duke pretenduar se aktivitetet e palishme në këtë sektor i shkaktojnë dëme të mëdha buxhetit të shtetit. Sipas organizatës, çmimet e naftës në Shqipëri vijojnë të jenë më të larta krahasuar me vendet e rajonit dhe disa vende të Bashkimit Evropian, duke ushtruar presion mbi industrinë, prodhimin vendas dhe ekonominë familjare. Konfindustria i ka bërë thirrje qeverisë që të ndërhyjë për të frenuar rritjen e mëtejshme të çmimeve dhe për të garantuar një treg më transparent për karburantet. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishim në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.